Disa punonjës në portin e Shëngjinit janë ngritur në protesta, ju takon vënesës së pagave dhe mos kalimit të shpërblimit nga pagesa fiskale 2023. Ata shprehen se ky port po shkon drejt falimentimit dhe se nuk ka të ardhurat të mjaftueshme. Ne jemi mbledhur këtu, disa punonjës gjithse një pjesë janë edhe kanë frikë, marr dalë se kanë frikë nga dërdëria e portit e nga edhe këtu ne kemi kërkuar paketën që ka zjarr kryeministri për punonjësit. Nën paga, dhe më thënë, bi 400.000 lek, asë janë 600.000 lek, edhe si zjarë fikse, si sektor zjarë fikse, si cilit nuk e kanë vënë konsiderat. Kanë bëjë kërkesë si duket, po e kërkesë asë zikur vjen. E para. E dyta dhe për keq menaxhimin e portit që po shkon drejt falimentimit, nga drejtoria ndërmarrjes. Ko patronazhistat Partisë Socialiste se morën rrogën parë të fare ke puna. I këtu janë 130 punojnë si të punojnë sporti ka. Shire, nuk ka shumë që zvinë kë puna, dhe më thënë janë bi 30 veta, 40 veta që zvinë kë puna. Na i kanë vënu pagat, nuk ja kanë dhënë në kohën e durë, edhe na presim që edhe pagën e dhjetorit na kanë dhënë në fund të viti, dhe më thënë na kanë dhënë Krishtlinë i kemi bo, i kemi marrë me vënesë, dhe më thënë, për Krishtlinë e s'kena pas paga. Në vend që të marrim një shpërblim si punojnë sportit, me marrë një shpërblim i pagë mujora apo diçka, një gjeldetit si thonë, nuk ta kanë dhënë as rrogën, dhe mu janar, mu janë e dhëtorit, ako me se kemi marrë. Një spontane, na lindi e domosdoshme për të marrë këtë kontakt me mediat, për asyje se ne po shofim një nërmorje të bome më kuptimin e këto tjallës bunker, që dhëtë thot, edhe se nërmorje jam faliment, dhe vëndohën rrogat derim një mujë në e në vëndohën pavlan, dhe vazhdojmë të mos i morrim kohën e duhur, prapë tu në ligjisht, në basë kodit punës, dhëtë ketë minimum një herë 3 mujë, transparencë nërmores me sindikatën, ku ne jena aktiv në këtë nërmores, sepse kina një kontratë punë kolektive, e cilë është legalizume edhe në zyrë punës. Kam bi 12 vjetë, që dhëtë përsërisë këtë fjallën e turbit, që ne qofë kur furnizohen barkat me naftë, qofë kur vje gazë, ne së në lejohet të shkëm të veni i punës. Porti po shkojnë drejtë falimentit, për një ndër faktorë, përveç të apromenën kolegë dhe shokë, një ndër faktorët e tjerë, në vazhdim, është edhe i problem tjetër, mungesa transparentës. Ne, për çdo vit, bo me hyju me pa dokumentat, për çdo vit, vjen nga kontroli i lartë i shtetit, largim i punës, largim nga puna i personave me emën e mbjemën përveçëm. Rruga s'ta ka dalë dhe këtë 200.000 lekësh, që ne ka qitë kryeministri, të shi këtu po ka fashëtheme, jo ju takojnë, jo su t'jakojnë. Ta shi kur dhe ta zgjidhi këtë punë, po ta shi 3-4 mujë, jo s'ka punë, jo a ne, jo kënej, ta shi që me folë ma nejna, në zdim që me folë. Po s'ka, se po s'punoj porti edhe na, pa nësë marim lekë, do këtë porti punë që të marim rogat na. Po që adimina, në s'kena ku anë kona, pritni këtu, pritni a ne, satë na vi fletoria, satë na vi këta i këshu ma, hajde me dalë mullë, hypë shkallë, zbrit shkallë. Nuk në japin pagin, ta më në datë saktume që i keme datë një, kur ti mushe të menja, nuk e di. Të cili sektor punoni ju? Unë punoj nga kim shkarkim. Po se takon në pagës që u ka premtuar kryeministri 200.000 lekëshin, ja u kanë kaluar? Kur mërë, asë i herë. Por të ishën gjinit, thot, dëritori nuk kena lekt, me pagu rogen, lene shpërbime që thot kja pagen, që ako di unë, që thot. Nga në tjetër, dëritori portit të Shëngjinit, Sander Marashi, në një intervist për media, thot se portet detarë janë shëqëri aksionere, dhe nuk financohen nga buxheti i shtetit duke i krijuar të ardhurat nga vetë porti, por që faktikisht janë të pakta për përballimin e pagesave në kohën e duhur, thot Marashi. Në lidhje me këto problematika që kanë shfaq punojnë siç po thoni ju, porti detar, jo vetëm i Shëngjinit, po portet detare janë shoqëri aksionere. Dhe janë, do me thanë, që të ardhurat që shpërndajnë i krijojnë vetë, në më thanë. Porti i krijojnë vetë, të ardhurat e vetë dhe i shpërndajnë si pas nevojave. Porti detari Shëngjinit nuk financohet nga buxheti i shtetit. Atëherë, përsa i për këti pretendimi që kanë, ne i kemi dërguar një shkresë Këshillën Bikëqyrës, portit letar,
që na e konfirmoj, dhe më thonë, shpërblimin që ka dalë me ligjë ose me udhëzimin e qeverisë. Në momentin që Këshillin Mbikëqyrës e miraton, që pa tjetër do miratoj, ne me të ardhurat tona që kemi, që kryojmë si për, do të japim edhe shpërblimin. Gjithashtu, drejtori i portit të Shëngjinit nuk e mohoi faktin se ky port ka problematika nga ana financiare. Porti, faktikisht, nuk është drejt falimendimit. Ka problemet e veta ekonomike, financiare, për shkak, sepse të ardhat kryesore që ka pas porti për para, kanë qenë importet që ka bo fabrika qimentës, që është në Baldre, me klinker që furnizohet. Ndryshimi i destinacionit që ka bo vetë fabrika qimentës, që është në Baldre, me anijet të tonajit të 8.000 ton, 10.000 ton, në Porto Romanët Durësit, ne në ka penalizu faktikisht. Por, ne jemi në negociata me fabriken që të rikthehet përsëri në portin e Shëngjinit me anije 3.000 ton, sepse kapaciteti që ka porti aktuali i Shëngjinit për futjen e anijeve në kanal është dikun 3.500-4.000 tonë.